Do të vjen të flasim me ekspertët, ata që janë të fushës në mjekësi, për të kuptuar më shumë se çfarë është situata aktuale në vendin tonë, por edhe më gjerë, kam në komunikim të drejtë për drejtë Aurora Meta Dolenberg, specialiste mjekësisë familjes dhe psikoterapist, gjithashtu drejtoresh dhe CEO e klinikave Dolenberg në Hamburg. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën që gjetët. Faleminderit për ftesën. Ju e keni ndjekur besoj situatën në Shqipëri, kemi zyrtarisht 10 raste të konfirmuara të prekur nga koronavirusi dhe me gjas numri pritet të rritet. Çfarë këshilloni në aspektin psikologjik, si duhet ta ndjekim situatën? Këshilla e parë që do jepja si psikoterapeut dhe fushës së psikiatrisë jam është mos përdoret nëpër media termi panik, sepse në momentin që përdoret që mos bëni panik, atëherë automatikisht nxisim për më tepër panik. Kështu që mënyra dhe formulimi që duhet të përdorim në këtë rast që njerëzit të ruajnë qetësinë dhe ta marrin me qetësi këtë lloj situate nga ana psikologjike. Ndërsa nga ana, për sa i përket anës infekcioze, unë jam duke qenë se jam te mjekë urgjence dhe e familjes, kam të bëjë me një kontakt shumë të madh çdo ditë me pacientët, kështu që të njëjtën këshill jap gjithmonë. Kemi të bëjmë me një virus të ngjashëm me gripin dhe të gjitha ato masat që duhet të ndërmarrim janë të ngjashme me ato që bëjmë për çdo lloj gripi të zakonshëm që përjetojnë në këto sezon, në sezone të ndryshme. Ka patur një rritje të shifrave, së fundmi dy persona kanë ndruar jetë dhe në Gjermani si pasojë COVID-19, po ndërkohë në Gjermani jetojnë dhe shumë shqiptarë. Keni pasur ju kontakte me shqiptarë atje? Pikrisht, do kishte qenë interesante t'ju referoja ndonjë rast që mund të kishte madje të bënte me shqiptarët, por për fatin e mirë nuk ka asnjë prej banorëve të zonës që jam unë, është një zonë e madhe, të cilët janë prekur të shtetësisë shqiptare që janë prekur nga korona. Këto dy raste që ju përmendët që kanë vdekur në Gjermani janë ndër 1200 raste që kanë dalë pozitiv me koronavirus në të gjithë Gjermaninë. Por ajo që duhet të theksuar është që në këtë 1200 pozitiv, ndërkohë një pjesa më e madhe e tyre, pra 80% e tyre janë edhe shëruar. Pra nuk duhet harruar edhe kuota e pacientëve që tashmë nuk kanë më fare. Rekuperohen, po, e qartë. Ndërkohë ka shumë këshilla nga ekspertët, si duhet sillemi ndaj tyre? Baza e trajtimit është faktikisht izolimi, karantena në shtëpi, sepse kapacitetet e spitaleve apo dhe të ambulancave janë shumë të ulta dhe nga ana mjekësore nuk është as dhe e nevojshme që këto pacientë, të cilët thjesht janë pozitiv me korona, të qëndrojnë në për spitale, sepse siç e ka dhe çdo grip, duhet thjesht një marrje mjaftueshme e lëngjeve deri në 2 litra të paktën në ditë, duhet një ushqim i pasur me proteina. Pra do të thotë mos të harrojë që të merren suprat me lëngjet e mishin e pulës, mishin e viçit, të cilat mundësojnë pastaj sistemit imunitar, të cilët të prodhojnë dhe ato antikërpër, antitrupat e nevojshme ndaj virusit. Pra duke qenë se dhe terapia është si ajo e një gripi të zakonshëm, mjafton vetëm karantena në shtëpi. E qartë. Ndërkohë, në Gjermani ka një projeksion se kur mendohet se rreziku i koronavirusit do të jetë shmangur? Pikrisht, edhe pse numri i rasteve të cilët po dalin pozitiv është faktikisht në rritje, kjo nuk paraqet një alarm për sistemin shëndetësor. Ne si nga Ministria e Shëndetësisë këtu në për të gjitha landet në Gjermani jemi të përgatitur për në rast se do përhapet më tej virusi, dhe duke qenë se masat që do jenë nga ana mjekësore janë
vetëm si është karantena, lëngjet dhe ushqimi proteinik, do të thotë që ne nuk se jemi në gjendje alarmi ose të siç ka bërë Italia, për shembull, që ka bërë një izolim total, tek ne nuk është mbyllur asnjë shkollë, çdo puna vazhdon, çdo gjë jeta vazhdon si gjithmonë, vetëm sepse duhet të marrë çik masa siç bëhet në një grip normal, që mos të kesh kontakt me të smurë të tjerë, të përpiqesh të shmangësh të gjitha këto takimet në grup apo organizime kështu në masa. Ndërkohë, a ka një apel në këtë rast, të paktën për Shqipërinë, duke qenë se i referohemi vendit tonë, sigurisht për qytetarët, por edhe për mjekët, infermierët, gjithë stafet mjekësore që po përballen me këtë situatë, çfarë apeli vlen në këtë rast? Unë personalisht do jepja të njëjtin apel siç kam bërë dhe te klinikat e mia dhe me personelin tim, që neve do ruajmë qetësinë. Ky është një virus si të gjithë viruset e tjera. Ne jemi pjesa më e madhe e personelit janë detyrimisht nën 65 vjeç dhe rreziku që ky koronavirus tek infekcion, tek ne, të kaloj si një grip i zakonshëm është më se normale, pra nuk është se po përpiqemi të marrim edhe në punën e përditshme pavarësisht kontaktit shumë të madh, nuk është se po përdorim maska ose edhe në mënyrë të jashtëzakonshme, patjetër që disinfektojmë vazhdimisht dorezat e dyerve ose korridoret ku diet që kanë kontakt me pacientët, disinfektojmë duart, por nuk është se marrim masa siç thashë që mund të përhapin edhe për pak angst, pak frikë tek pacientët, për shembull maskat në fytyrë, nuk i përdorim absolutisht. Kështu që do i këshëlloja gjithë personelit shëndetësor edhe në mjekësi që mos tash mbi vlerësojnë këto rreziku, patjetër duhet jemi të gjithë të kujdesshëm që edhe ai një rast 1% që mund të jetë i prekur, pra që do ketë edhe marrje fryme, sidomos këtë kemi ne për marrjen e frymit, bëjmë atë testin e thjesht 10 sekonda të mbahet fryma, dhe nëse pacienti nuk e ka problem të mbaj frymën 10 sekonda, do thotë që mushkëria nuk është e prekur. Pra rastet e ralla mos i nënvlerësojmë, ti dërgojmë edhe në ato institucionet, për shembull këtu kemi dhomën e shëndetësisë që bën dhe testin, sepse ne në për klinika nuk e bëjmë testin, e bëjmë vetëm dhoma e një dhomë një zyre caktuar këtu. Pra këto rastet mos i nënvlerësojmë, por edhe të përhapim shumë ankth dhe të kemi dhe vetë atë panikun, këtë nuk do ta këshilloja në asnjë lloj mënyre. Zonja Meta, shumë shkurt përpara se të ndajemi, a mendohet se do të ketë një vaksinë së shpejti për COVID-19, sa larg prodhimi të një vaksine të efektshme jemi aktualisht? Pikërisht, duke qenë se janë dy lloj të viruseve që janë zbuluar deri tani, është tipi i dytë dhe i 19-ti, kanë filluar tashmë edhe këtu në Gjermani punimet nëpër laboratore për të zhvilluar dhe vaksinën ndaj saj. Nga eksperjenca mund të themi që kur ka pasur influenca, gripi i zakonshëm që e njohim tani, për të cilin edhe ne e bëjmë edhe vaksinën e gripit çdo vit, në atë periudhë pas 2 muajsh është arritur të zhvillohet edhe një vaksin, mund të them që për afërsisht një periudhë e tillë mund ta parashikojmë që të paktën pas 4 deri në 6 javë duhet të ketë ndonjë rezultat për sa i përket vaksinimit. E qartë. Aurora Meta Dolenberg, unë të falenderoj për këtë bisedë dhe mbi të gjitha për këshillat që dhatë për shikuesit tanë. Faleminderit edhe juve.